Ndëgjoje Urwatu ibn Zubejr, djali Zubejr ibn Awamit, i përgëzuarit me xhenet. Nipi e Bubekrit radiallahu anhu, thot një dit për ditve, ju paracit një sëmundin në kom. Filloj t'i kalbët koma, dhe i than mjekët, pa tjetër të takputin kom. Qka tha? Tha nëse Allahu Azzogjele ka caktu mu kom, kështu unë jam i knaqur. Tham po, po, dhimë ta shumë e madhe. Nuk mund është ta përballoj shpandë një pije. E tha duhet që t'pish disa gota alkohol, që dehësh, e pastaj dhe të thot ta bëjmë operacionin. Jo, dhe vallahi, as një herë. Por që? Tha është një rrugdalje tjetër. Tha unë do të futëm namaz. Kur të hinë namaz, kur të fillohëm, meditohëm në ajetet Allahut, atëherë ju qka të dëni bëni me mua. U lidh namaz, për shak sa ata i dishin se të këbiri, kur thush Allahu Akbar, Allah është më i madh, çdo sen për posë Allahut është më i vogël. Lidhët namaz, fillon të lexon Kur'an, fillohet në ajete, thotë fillojnë t'ja presin komën, t'ja këputin e duke falë namazin, kur ja këputin komën komplet, atëherë bjen në fikt, alivanosët. Një dit e gjys është ja alivanosët, mas një dit e gjysve ngritët. Pasi që ngritët, i thojnë hajr inshallah. Ajo që ka ke kaloj, tha alhamdulillah. Thanë, pse e bënë alhamdulillah? Tha Allahu Azzogjel mi ka dhonë 4 gjymtyr e një ma ka marë. Dy dure di kom. E Allahu më ka dhonë ma shumë se që më ka marë. Allahu mi ka dhonë di kom e di dure pse ma ka marë një kom së përshpunë. Alhamdulillah. Se dukuj si ka dhonë hiq. Ka njerëzi që lindin pa kom dhe pa dur. Edhe tu këfjell i tregojnë se djali ti ka hip në kalin e emirit, e ka rëzu kali dhe ka vdek. Thot elhamdulillah. Pësa qysh elhamdulillah, djali të ka vdek. Tha Allah mi ka dhonë 4, një ma ka marë. Elhamdulillah, pra kërën ka derin Allah të azogjer kanë një, pra te kanë qenë të lumë të, se kanë qenë bështetur në Allah në azogjer, edhe nuk i ka bërë syri dhe të thot qka, aso friku ka thonë elhamdulillah. Se? Se është prej kaderit Allahut Azzawajal. Imran ibn Huseini thot ka qenë 30 vjet i smur, as kusht nuk e ka ditën se është i smur.